فاطمة ملات لامام امرين تنكون زوران قوي دريتن تندبر هرون بابام زمرا فون في لاي تدوي صد جوي برتي يو محمد السلام عليك ايام يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك ايام يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله بالي بوثي بلوت مال سجدن جرمن تو ابوي كركوي بدك يا امبل سچ مبام بشني هم جنت مدبام وتم تي وتم تي او محمد السلام عليك ايام يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات لا يملكون
Kur Allahu subhanahu wa ta'ala i qet njerëzit para vit, Allahu na rujt. Me një skaj qanë të lodh, me një skaj në ditë gjykimit qanë të lodh, pe gjunohëve të njerëzve qanë nuk muj me ingrikont. Klot shtrit për toke. Shtruhet pytja disa gjunacharve dhe thojnë, ja, ju thojnë aty në zëbanijeve që i rujnë. Thuj Allahut, a ka mundësi me na bo qen, edhe mos me na qitë para vetë vetës, subhanallah. Thotë sikur kush, thotë sikur që ta qenë që i kini do në skejgjët, e pe i gjunohëve tona nuk pëmujnë me hecë. Thotë jo, se Allahu ka dhonë premtim, inel e brare lepine im, vërtet mirët një mete, inel pujare lepine gjëhim, kështë në gjëhna. Atër që ka thujnë ata? Thujnë, ja lejteni, kum të të raba. O Zotë, bona pluhën. Pluhën bona, po mos na qitë para vetë vetës. Me na bo pluhën me na shkel, ama para vetës mos me na qitë. Tash po lidhma të ky boci që koni smut, Allahu ka doshte ka shëru. Vlezër në Islam, edhe ju mutra në Islam. Allahu me ti morë sytë, ta privon shikimin. Nuk më nëshme po. Ti privoj zoti sy, ti jesë mu pisyve, ta privon vetëm shikimin, kur gjëtë jetë. Me ta morë dorën, ta privon punën. Së më nëshme punu. Me ta morë komën, ta privon hecën. Allahu në rujt, mos me të smu zamra. Me të smu sy njësë është kur gjanë. Sepse në shta sy të zamrës i ki qëtë. Me të provu dorë, Allah ta je preskin. Me të provu koma me desh zotit, ta bëndi kënë sebeptor me ta pru i dorën të shpia. Po me të smu zemra, subhanallah. Aty i loq nuk o. Zemra nuk shëruat let. Ka thonë i hadithi për nga berit, a.s. E shënën Buhari dhe muslimi, thot, në trupin e njeri, thot, është një copë mishi, nëse është e smut, kej trupi është i smut. Thot, ajo është zemra. E vloj dashur, dikush të në jetën e vetë e ko zemrën e smut. Hec, i që një qinkila, ngonë, sikur një ritori i purë, sikur Ronaldo e Messi, a më smuj, smujën e konë zemrë. Cëla smuja zemrës? Imani. Imani, besimin Allahun subhanahu wa ta'ala, ku Allah dhëtë në suratul Ali Imran, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, a Rabbena la tuzik kulubena, ba'dith hedejtena, wa heblena, milën dhukë rahme, inë e këntë al-vahab. Mos na i lako zemrët tona, mos i na i drejtuve, ja Rabbë. Mos na i lako zemrët. E njeri me bo më koni drejtun ka Allahu subhanu wa ta'ala, zemrat i është të shnush, për arsye se vetëm një jeti kuronit në jetë me kuptu përse jim këtë dunion. Se cilë njeri e thash maherët, kur dikush nuk e këtu, unë vetë dikush. Kur shkon punë e dim se përshkon. Kur shkon shkollë e dim se përshkon mu eduku. Kur vjen të shpia e din që përdu të me pushu. Kur bjen me plejt, e din që du të me pushu zamra se nesër me shkum punë. A ma e din pëse ke orë këtë dunjo? Shumë e litë. Ajeti Kur'anit, ku Allahu në kamësu, nuk i kryova njerëzit dhe gjenët, për asë gjithë jetër përveç të madhurojnë. Nuk i kryova për asë gjithë jetër, për vetë që të madhurojnë.
E kur ta adhuron Allahun, zemra është e gjallë. Nëse s'ki sy, i ki sy të zemrës. Nëse s'ki dorë, e ki imanin që e beson Allahun subhanu wa ta'ala, edhe e zavendëson me dhimbtën e dorës që s'ki apo të komës që s'ki. Allahu ja Rabbel Alamin, na i mundësof zemra tonë më konçnosha gjithmonë ja Rabbi. Na i mundësof të inshallah Allahu më i posë zemra të shëndosha me iman, me besim. Që Allahu më lëshumë shirë neve, inshallah ja Rabbel Alamin. E çdo smundje tjetër që vjen prej Zotit, është vetëm sprovë, kur gjë tjetër. Sepse Allahu i don ata që i sprovon. Allahu i don ata që i sprovon. Po dhashtë Allahu subhanahu wa ta'ala me të sprovu me diçka tjetër, e jo me smundjen e imanit. Me ta prish zemrën shejtani e me ngu shejtanin, që shka thonë Allahu suretul Yasin, ja beni Adama, en la ta abudu shejtane, innehu lekum aduhun mubin. Shejtani është armik i hapti njerit. Ani pse na se shumë i besy, po në ditën e gjykimit kur dolmi para Zotit na le fajtuar. Kur Allahu të vetë kushtyni me bokto, ti thu shejtani, pa i lajmërohet, thot ja Rab, am ka po dikun kjo mua, vete. Kun jetë s'm ka po, kjo po më le fajtuar. Kështu që Allahu na i mundsoft, mu kon të shëndeshëm i mon, të pastër në shpirt, edhe me zemër e besim plot në Allahun subhanahu wa ta'ala. Allah na i mundsoft ja Rabbel Alamin. Edhe nata kur mbulon
Dëshirën e gafurit special vllajon Emran Bellanit do ta këndon Ilahi loti i babës. Reja di që m'keni nda e dur t'juve m'keni dhra një dëshirë baba e ka pa m'dan shpirti me ju di që m'keni ta me dur t'juve m'keni vëra një dëshirë baba e ka ma m'dan shpirti me ju ma si ti dhem syrit mos qaj ma balotis mund ta mbaj ju kam rrit me shumë gazë e qysh babën e lanë ju martova me varën flik o drita e syve të mi ah me ditë sa jam rëzit si pash një patu ju di që m'keni nda me dur t'juve m'keni dhra
يدشل بابا إيكان عمداش كيرتي ميوما رياتي تشبكيني الضع بدور تيوب امكاني الرع يدشل بابا إيكان عمداش كيرتي ميوما يا الله درجو رحمة مسمى مغزوش مير ديمة يبت موار قدران يبر بوار يام شمران يبر بوينو قوشو موتا كوينو يدشير بابا إيكان قمتان شيرتي ميوما رياتي تشمكيني برام بدور تيوب امكيني برام يدشير بابا إيكان قمتان شيرتي ميوما كاي در بركتيني بريني دكو صوتي شي هارونو فيالت صوتي فيالت صوتي تيجي بنوي كان مرمود تهوي كان مرمود دروبيان كيشي مامود مكان توی شاکه شدی میدان، ایمی بودی من آزاد بوش، نسی و بهتی بهموش، ای با بنان میخیل بنان، آش نیسای سیجاد میدان، اینا نه با ما کوچیکیر، ایلو بر وقتی سکام میر. قبل میر وقت دادیش این آن شیفی بس میابیش کفر زودی نه قرآن آنان سرزو Ti sofrer se kashtru
ishda kashat e kandame ti o tishme afjale pasuria dhe vlodhjen e mira kësaj bote. Etash. A më mirë është me kojt për babën edhe për nonën se e ki gjolla kur desin? Vallohi se e ki gjolla. Se nuk im shelen veprat babës edhe nonës nëse kalon e vlad halal për mas. Nëse kalon e vlad halal, aty në veprat si mshilet, ta steptere si mshilet, liresht bile ka thonë për nga mera në sratu për selam, lume e lume që vdese ko e vlat halal për mas, e kalon një ushtri mas vete, pse? Doja për babën halal, prej e vlodit halal, pej qikës halal, kom i shku dhe jetën bërza, edhe në ditën e gjykimit kanë me dolë baba dhe nona para allot dhe kanë me dhënë, ja rab, unës i kum punu këto vepra, unës jom kon bedel, unës jom kon haq, unës kum dhënë sadok, ka mu kanë bo këtë të mira? Thot, i kelon dhe e vlat për mas atje, e ata kanë dhonë për ty. E kur des baba dhe nona, biçkoj me lët rahmetit që të kanë dek. A më nëse ti ke respektu, po shallohën mos u mërzit. Mos u mërzit. Nëse ti e ke morë halollin e tyne për i kësoj dynjoje, hiq mos u mërzit se dhe na dynjo kime dorë pa që borë para Allahut. Në bas namazit, baba dhe nona para Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pe kalzoj një rivajet, kur një nonë smut, i lyp djolit uj. Dhe to birë, doj. E kjo inshallah do të shfaqet para Allahot në ditën e gjykimit.
Për deri sot djali shkon me rrujnë dhe kthehet nonën e zëngjumi. Subhanallah. Mes nata. Ky vit shkoj e mur ujin, për deri sot këthyja e smuta e flajti. Qka boni ky? Me tazin me ujnë. Erdë namazi i sabahit. E dënë me hi e zoni. Ky nuk pilarguat nonës pikrejës tazin ujnë halo 4-5 orë në komë. Subhanallah. I dul nonës gjumë i tha, birë ma paske pru ujna, a mu peshe nona për kisa bojt. Edhe për këqyrë sahotin, për din së sahotin ja ka lupuin. Dhe të birë, ti paske nejt shumë këtu. Shumë paske nejt. Tha i non, kër ma ke lupuin te, unë e kumë shku e kumë orë. A mu deri se më këthuj ti ke plejt. Edhe unë jëmë tut me u largu për këtu ujt. Mas por jëmë tut për i zoti, e të ne jëmë tut për mëzët gjumë i mu e ti për jetë pa ujnë. Qëlla këtë doja e plakës, ta ja, Rabbel Alemin, po të lutna, që kjo e vlo dhjemë që më ka nejtë me tazë të kryet, në ditën e gjykimit kur dolë me para Allahot, o Zot, ja bën nasib, pa përgjëtësi me dolë para Zotit, edhe nga hodhi për nga mberit nga dora e Muhammedit, ali i salatu për selam e pijun. E me lo që të thanë, amin. E kjo rast, insha Allah dhe në Allahu subhanu wa ta'ala, do t'jetë, Para Allahut subhanahu wa taala kur një djalë i ka nejt nonës me tazë deri në parkun e Savohit dhe nga dora pejgamberit ai komë pi ujë edhe komë shiu xhenetin inshallah. O vllai dashur. Kur e ku ngusëft te këtë lahi të ademit. Nonës as of mos më i dhon vallahi po ka thon pejgamberi alayhis sallatu wasallam kështu. Muhamedi ka thon kështu. Po nëse të vjeron po të fol nona dhe baba mos gabon me thon oh. Se vallohi që kjo oh ko me dorë para Allahot edhe këmu përgjish. Nëse baba pi natyres është i vogën me trup fizik, në kopshti i god 2 metra, ani bre muna pak më ullë ma poshtë se baba. E nëse baba është i ullë në kaot që ti, ose në shilte, ti e në kaot që, muna pak ma poshtë se baba më ullë. Muna hu, ma poshtë se baba dhe nona. Pse, vallohi, baba po dere e gjenitit, a më nona është qilësi. Qelë që është nona, bobo është dera. Kështë që vlozën edhe mutra. Ju që i kini gjallë. Këqërë nisë o jënë gjallë. Lenë jasinat edhe hatë për të mazdeke se 52 dit e 7. Se hoxha nuk është dikitron dalinë s'ke me qitë për gjenitin gjenem. Me të nuk hatë me jasina. Hatë me ma e mirë, jasini ma e mirë, lutja ma e mirë për ty është minajt bobës edhe nonës në kom edhe me respekt në këtë botë. E ju me ju këthi bobës në dytë natës pej diskotekav, ose pej shëtitje, se me dhe boba ku je konë, vëlla, shka po t'intereson ty. Ose o birë, mo bre që shtuk, shka po t'intereson ty. Vëllohi di e mirë, ka thonë Allahu në Koran, vëlljau me lëkjamet e të rëllëdhine këdhe buale, Allahi mu gjuhu mu spendetun, desa njerës para zotit ka me dojnë me poqet zezë. Kush që në ta? Ata që që më konë rrugën Allahut, në rrugën e pengamberit, në pjarin e babës edhe të nonës. E na vlazni, na. Si muslimon. Po shembull më të mirë kemi Ibrahimin alayhis salam. E çu sjell Ibrahim me babën e vet. Baballor ton janë më të mirë se Ibrahim, baba Ibrahim. Baballor ton janë më të mirë se baba i Ibrahimit alayhis salam. Babës nuk e dhyë shtyvën aton. Sot me vetni bab çish kemi thotë shujë kom. Mos ka më shujë çka i të bul. Jo vëllai ne komëm në shujë. E pse? Djali shujë, çika shujë, reja shujë, kam vetëm në shujë. E vlezër dhe mutra. Për fund, dikush për një babën, mas i përbën 25 vjetë. Tha u martova, tak për marë si loj humori. U martova, tha nisa me një babën edhe nonën, mutrën edhe vlabin, mas i u martova. Qysh mërë mas i u martova? Ja, tha 20 vjetë si pas në njëpë. Pse tha kur pojnë sobë, tha gruja për më thotë babën e kiqështu, të nonën e kiqështu, mutrën e kiqështu, vlabin e kiqështu. Krejt e mësova babën edhe nonën që pare kisha e mutrën e vlabin, mas i o martu. O vloj doshën. Nesër mos më vora hatë me atë bashkëshortën tone, babën edhe nonën e kiqë gjithmonë. Nesër mos më vora hatë. Kështu që, mos e që babën do më vloj doshën. Po duje si këtë djoli këtu. Kjo shembulli ma i mirë, se që shkohët për babë kër është për të gjallë babë. E që shbajtojt baba dhe nona për zgjalli, shembulli ma i mirë. E ju tri qeni qitu, pak ma tri, këshërni këta djenë. Vallohi unë pisho që lëtë spinolin. Edhe ka bon me gjlis, vetëm për shërim babës, elhamdulillah prej Allahot. Elhamdulillah prej Zotit.
Allah na i mundsof baballor që keni gjallë ja Rabbel Alamin, me ju dhon shnet fuqi ku vet e juve dashnin ta inshallah ja Rabbi. Ata që keni dekt, Allah ja mëshiroft ja Rabbel Alamin. Allah ja mundsof ja Rabbel Alamin dotë tu juja për zgjalli. Me ju bosh shepot babës edhe nonës juve në ditën e gjykimit kur dolmi para Zotit inshallah ja Rabbel Alamin. Allah na i mundsof ja Rabbel Alamin paqe bardh para Zotit, para sunetit pejgamberit alayhis salatu vesselam dhe para veprave për nonë dhe për babë. Allah na i mundsof ja Rabbi, me ndaj bohallah. In the door and tane, in the door and tane, with Bissu and with Burka, with Ashur Mustafa, Lukma Vienna Snander, I say the devil give it. Por të du me zemër, ma shumë se vetën time, sa kam dëshirë me të pa. O i dashur Mustafa, عليك يا حبيب الله.